Bora Zemani i ka ndarë me fansat e saj një video virale të bërë së fundmi në Tik Tok, ku shumë nëna bëjnë video me telefonin e tyre dhe përballë kanë fëmijën. Duket se Bora Zemani bashkë me djalin e saj Arborin ka bërë një video fani për të gjithë fansat. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Duke e treguar se ajo është duke kërcyer dhe në fakt telefoni është kthyer nga fytyra e Arborit, i cili është mjaft i lumtur dhe vetëm qesh.